Ja ku i ka pas shkruajt. Po, Kjo po. Ky është refreni. Po. Ky është refreni. Lejt, po fjalët që i kanë, ua, unë këtë e knoj me lopat kështu, me kitarë. Po Qa botimi, vjen qa botimi, ti pas i kongën gati mi, qomi merr kitarën dhe uluri. Le të, pra. si ishte edhe Jerma thuj këtë kryevepër. Po, le të kesh ti çfarë do premtimi, pasuri në botë, edhe emër të madh kolltuk parlamenti, jo mua s'më blen dot. Pam, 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 pam. Au, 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 au. Sa të bukra ishit juve aty të katra. Po keni qenë fëmijë fare. 15 vjeç. La, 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 la. Le të jesh ti duk parlamenti, mua s'më blen dot. Yeah. E as premtimet e tua nuk më lëvizin kot. Pa, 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 pa. Se jam Soni Mala, Se këtë edhe këtu. se jam Soni Mala. Pa, Malaj. pa, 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 pa. Si? Malaj. Malaj. Ah, bravo. Se jam Soni Malaj. Të thy mes, të thy mes, se jam Soni Malaj. O këndes, o këndes, le të jesh ti duk parlamenti, mua s'më rren dot. Yeah. Se jam Soni Malaj. O, idiot. O idiot. Po, shkon, o idiot, o idiot. O psiko idiot, se më duhet pak një fjalë më gjatë. Duhet një gjë më Që dramatike. ka shumë e se- bukur kjo psiko idiot. Po, O psiko 2 në 1. Po, sa bu. Kjo është këngë e bukur, luje këte, tunde. Po këngë tjera qa ki, qa Po, keni unë kam, pas ju me kam ato? kaq shumë sa që Po me ato goca, qa këngë tjetër ke pas? Kemi pas fitu një herë çmim parë. Në këtë jetë, nga pluhuri erdhëm e në pluhur do të shkojmë. Kjo jetë që na ka netur duhet ta jetojmë. Se rruga. Ku i maj mend, po do me thënë gjithmonë. Po sa të bukra i pas keni, po si si përdor ti këto, mi jep mu. Po di, unë kam 300. Mi jep mu, 300 këngë. do protagonizëm, hajde mi se bëjmë bashkë. Po, Kur dis unë me gjithë këto këngët e tuja që e kam fantastike. Po këtë kush e ka bo tekstin? Pa atëherë mblidheshin Alqi gjithmonë. Të bukra shumë. Po, s'kemi pas këngë dashurie, kur? Kemi pas këngë motivuese, se kjo është në këtë jetë, nga pluhuri erdhëm dhe në pluhur do të shkojmë. Po. Kjo jetë që na ka mbetur duhet ta jetojmë. Po, Kupton, dhe bukur. ishin, do me thënë, motivuese, këngë me edhe kjo për Fuoristradën, ka qenë, do me thënë, për pjesën materialiste, se sa filloi ndryshimi i regjimit, jo blerja e Veturat këto. makinave. Edhe Ah. asnjëherë s'kemi pas kështu këngë që unë të dua kështu. Ja. Le të jesh ti shef parlamenti, mua s'më blen dot. Shef Pam, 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 Është duk parlamenti? Jo, ajo është le të jesh le të kesh edhe kolltuk parlamenti. Le të kesh kolltuk parlamenti, Jo, mua s'më blen dot. Le të kesh, do më thënë. Se biznesin tim unë e qeveris vet. Po, bravo. Le të kesh ti, I'm in my business. I'm in my business. Psh, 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 psh. Do të bën një këngë, my own business. My own business. My own business with dele and dogs. Kam i tekst. Boll kam lejt mrena, mu kam ftoh kret ndjenjat. Na nena nena, ama exit si kthena, ama exit nuk i kthena, ama exit si kthena. E pra po them, kur mos thuj fontan s'do pi nga i yti uj. Kështu thon francezët, mos thuj kur s'do pi nga i yti uj. A? Se si dihet jetës. Po. E prap do ti pjesën e parë u këte. Ha. Boll kam lejt mrena, mu kam ftoh kret ndjenjat, mu kam prish frenat, ama exit si kthena. E prap do them, fontan kur s'do pi nga i yti uj, por do. Ja. E prap s'do them, fontan kur s'do pi nga i yti uj. Francezët e thonë, mos Ja, thuj Oli. kur. Fontan, po. Bukur e kanë fakt, se si Bukur, shumë e dihet. bukur, po pra asnjëherë si dihet. Si Ama dihet. exit si kthena, do më thënë deri tash jam në rregull me këtë. Kush është eksi tash, se ke shumë eksa besoj. Jo, s'kam shumë. Sa kemi? Kam në pika të jetës time. Më falni për pyetjen, për strip tepër personale. Ke një eks që mund t'i kthehesh? No. A mi mos rrej asnjë? Jo, jo, deri tani jo. Ke ti Moza? Po, kam një ckë. Një ckë. Një ckë. Si është, si ka flokët? I ka, i ka prerë, se i mbante gjata, i ka prerë. Short, po, është shumë, shumë i bukur, është, është 5 vjet më i madh se unë, po gjë më të bukur s'kam botë. Ç'ne ti je shenja Bricjapit të rikthesh, apo thuj ti... Edhe ai është Bricjap. Ah. Na ndau gruaja që e tij që ishte e ndarë, se filloi të pinte ilaçe edhe. Ah. U bë shumë keq. Çdo femër tjetër mund të pranonte se ishte poshtë nivelit të saj dhe se çante kokën. Po ke unë ndodhi ndryshe. Filloi depresioni, kështu që. Është i huj. Po gjë shumë e bukur, shumë. Shumë Moza. Kështu që një gllënjkë mund ta pi nga fontana që e eksave. Nëse. Megjithatë. Ne të menu tani. Por jo, unë po pi nga Amita e Donës. Pse? Merr një Amita tënden. Këto gjithë janë... Jo, e kam e le kështu në fund për mua. Se unë s'e pi. Po e pini nga e njëjta gojë? Po. Jo, mos e bëj. Ka lënë në fund e hedh kështu. A, shumë po. Se këtu janë gjithë me, me nga një çikë. Jo, jo. Unë s'kam gjë për vete. Dona kontrollohet për di. Po, po, po. O jake! A ke nevojë për ndihmë? E jake, Ja. e jake, Bumbulake, e zemrën e Mozës, e çeke bumerake. O jake, jake, mos më le mo me më përqafu Adi, se ma merr energjinë. Skallinja e bukur ma merr energjinë. Po, tani kujtova Që? që duhet sot të mi sjellin gjërat, se nesër janë në dasëm. Po, unë siç e kam parë atje një Dona Prime. Po. Jo, e çova unë mbrëmë ato. A? S'kam ndjenja të këqija unë. Ai vjen rre.